Të kesh buzë mishtore dhe sensuale është ëndër të gjithave. Por, para se të vraponi tek metoda drastike, është më mirë të veproni dhe të mendoni se a vlen ky mendim. Mania për të pasur buzë sa më të mëdha po merr për masat e çuditshme. Një prirje shqetësuese e quajtur Kelly Jenner Challenge është përhapur prej disa kohësh në rrjetet sociale. Bëhet fjalë për një teknikë që nxit adoleshentët për të zmadhuar buzët e tyre deri në përmasa epike, duke përdorur shishe apo gota. Ju mjafton të futni buzët në një gotë apo shishe për të ushtruar më pas presionin për thithjen e ajrit, duke shkaktuar fryrjen e buzëve. Ky efekt i fryrjes së buzëve zgjat vetëm 2 orë. Kjo metodë, dhe pse duket mjaft e lehtë në shikim të parë, ajo ka dhe sakrificën e saj, pasi gjatë procesit shkakton shumë dhimbje. Adoleshentë pa numërta, vajza kryesisht, kanë publikuar në rrjetet sociale si në Twitter dhe Instagram rezultate shqetësuese të eksperimenteve të tyre, të cilat në shumë raste u kanë sjellë dëmtime të rënda rreth gojës. Ajo që zbuloi sekretin e buzëve të fryera ishte Kelly Jenner, motra e famshme Kim Kardashian. Për t'i dhënë fund, thashë thamën se buzët e saj janë të mbushura me filler apo metoda të tjera. Kelly zbuloi këtë të fshehtë pa problem. Kjo e fundit, për Daily Mail, ka thënë se unë nuk jam këtu të inkuraj vajzat e reja të duken si unë, ose të mendojnë se kjo është mënyra që ato duhet të duken. Mirpo, duhet të inkurajoj vajzat të mos kenë frikë të eksperimentojnë në dukjen e tyre. Ndërsa, Kim Kardashian ka thënë se kur shkon në dhomën e saj dhe pyet rreth veshjes se si duket, ajo vetëm vazhdon në full lips dhe fut buzët e saj brenda. Motra ime harxhon nga koha e saj më shumë se 40 minuta në ditë, vetëm që pamja buzëve të saj të duket e fryrë dhe bukur. Produkti më i ri për fryrjen e buzëve Full Lips erdhi në treg për shkak se shumë femra dëshirojnë të duken më bukur. Kjo pajisje e vogël vetëthithje mundëson fryrjen e buzëve për pak minuta, duke futur buzët në këtë pajisje dhe duke ngrej buzët përbrenda pajisjes. Kjo ju ndihmon që të keni buzë më të plota. Produkti Full Lips, një ngjyrë të buzëve, vjen në treg me një çmim duke filluar nga 19.90 euro deri në 49.99 euro, në varësisht nga forma dhe madhësia e buzëve. Fenomeni i buzëve të fryrë ka ardhur furorishëm edhe në vendin tonë, duke shtyrë shumë adoleshentë të fillojnë të praktikojnë këtë metodë.